Kryeministri në detyrë i Kosovës Albin Kurti ka uruar Dardanët pas fitores historike në Slloveni. Me rezultatin 0-2, Kosova siguroi play-offin e kualifikimeve për Kupën e Botës. Ja nisëm këtë fushatë të kualifikimeve me besim. Në fazën tjetër hyjmë me vetëbesim. Sonte bëm historinë, e ëndrrën vazhdojmë ta ndjekim. Faleminderit për emocionet dhe gëzimin, Kosovë. Me ty gjithmonë, shkruan Kurti në Facebook. Nga lufta te ëndrra për Kupën e Botës. Kjo nuk është vetëm një fjali me tingull të bukur, kjo është historia jonë. Historia e një populli që u ngrit nga hiçi, që u përballë me tmerre, humbje, dhimbje, por që kurrë nuk e ndali frymën e vet. Dhe kur sheh djemtë tanë, veshur bardh e kaltër, duke festuar në mes të Ljubljanës pas një fitoreje të pastër, të fortë, të merituar, e kupton qartë, shqiptarët nuk dorëzohen kurrë, as në luftë, as në fushë, as në jetë dhe as në futboll. Ajo ndeshje, 0-2, i shkruar me djersë, zemër dhe disiplinë, nuk ishte vetëm një rezultat sportiv, ishte një kujtesë, një rikthim në rrënjët tona, se vetëm 25 vjet më parë, këta njerëz që sot valvitin flamurin në stadium, vinin nga familje që jetonin mes tymit të shtëpive të djegura, mes plagëve të hapura, mes heshtjes së frikës. Sot, bijtë e atyre fëmijëve ecin me kokën lart para gjithë botës, duke treguar se çfarë mund të bëjë një popull kur jepet mundësia të jetë i lirë. Shikoni fytyrat e tyre kur shënojnë, kur ngritin grushtin drejt qiellit, kur përqafohen pas golit. Aty ka diçka që nuk mund të blihet, nuk mund të fabrikohet, ka shpirt, ka krenari, ka kujtim të sakrificës. Ata nuk luajnë vetëm për veten e tyre, luajnë për të rënët, që s'patën mundësi të shohin ditën e sotme, për nënat që heshtën me zemër të shqyer, për baballarët që mbajtën fëmijët gjallë me zor, për një popull që e di se ç'do të thotë të luftosh për çdo grimcë të së ardhmes. E kur Kosova siguron play-offin e Kupës së Botës duke treguar disiplinë e karakter, nuk është thjesht një hap sportiv, është një hap kombëtar, është një mesazh i qartë për çdo shqiptar kudo që është. Ne kemi ardhur deri këtu duke ecur mbi plagë, por sytë tanë janë gjithmonë ka horizonti. Dhe horizonti sot quhet botërori, një ëndërr që dikur dukej qesharake për ne, por sot është reale, e prekshme, e mundshme. Fitorja ndaj Sllovenisë nuk u soll vetëm nga golat, as nga autogoli i kundërshtarit. Ajo u soll nga mentaliteti, nga guximi, nga vendosmëria për të mos u tërhequr qoftë edhe një centimetër. Një skuadër që del në fushë me këtë shpirt nuk është thjesht ekip futbolldashësish, është një simbol, një vazhdimësi e asaj rruge që filloi në male dhe fshatrat e djegura dhe që sot vazhdon në stadiumet e Europës. E gjithë kjo i prek shqiptarët, sepse në çdo fitore të Kosovës ka një copëz historie që ne e mbajmë në zemër. Ka një thirrje që na ne e kujtojmë kush jemi, një popull që nuk e pranon nënshtrimin, një popull që nuk e harron të kaluarën, por e përdor atë për të ndërtuar më të mirën e së ardhmes. Dhe kur djemtë tanë festojnë të buzëqeshur, është sikur dikush të fshijë pak nga ajo mjegull e rëndë që e kemi mbajtur mbi shpinë në dekada. Nga lufta te ëndrra për Kupën e Botës, kjo është udhëtimi ynë, i vështirë, i gjatë, por i drejtë, dhe sot, më shumë se kurrë, shqiptarët kanë arsye të çojnë zërin lart. Jo nga mendjemadhësia, por nga krenaria, sepse po e shohim me sytë tanë. Ëndrrat tona nuk janë më të paarritshme. Jemi këtu, jemi pranë dhe çdo ndeshje na afron një hap tjetër drejt një bote ku Kosova jo vetëm luan, por bën histori. Kjo është për ata që luftuan, për ata që ndërtuan, për ata që besuan dhe për ata që sot e mbajnë flamurin lart, si një popull që ka kaluar ferrin, por ecën drejt qiellit.